ushqimi, ves. Po ashtu Zelanda është e njohur për blegtëri, për çfarë thash, është një më i madh i deleve. Zelanda është patjetër për bylmec, për krejt, po. Vera, tepër të mira, verat i kishin të jashtëzakonshëm një madhëruse verave, kështu që. Ai kushtoshin në si, do të thonë ushqimi numër 1, atje ka bio ose se ana. Ushqimi bio, gjithçka recycling, gota, gjithçka, do të thonë çysh në fillim kur kemi shku. Natyra, unë aty jam rilidh me natyrën mas shumë kohë, se metëm telefona. O, i pastër i papërdorë, një ri i flak, ha? Edhe, po, i ri flak. Edhe, jo, e bonëm si pa tjetër me shku qdo vikend me bo një hecje. Po, aty kishë ku me bo hecje, se... Shumë që kemi bo ato hecjet edhe ato po mungojmë pak, se okay. Për ndryshe, që bolt mira të regova, a motash... Super, dhe? Janë isa pak mërzit shumë. Ja, marë, super, që shove, shqiptarët kishin pozicion të thatë mirë, po dhe atje me siguri nuk kokë si ndaj urejtje, ndaj të hujve, është atje, këtë është ndërtun që shto aji. Jo, në absolutisht. Unë personalisht, ndoshta, tash, gjithë se cili ka është individuale, kjo ka pas përvojat e veta, po na si familje, qysh me procesin e dokumentave edhe marjes rezidencës që ka qenë super i letë, ka qenë, ajo, dihet që s'ka lidhe asë me racizëm, asë kërë që kanë qenë super të ofert, super bashkëpunus, që ato që keni nevoj, edhe gjatë kohës të Covidit, normalisht na vishin të dera me teste, me gjithë shka, gjdo gjë që vesh me u bo më një ma mirë. E tash me siguri edhe shoqja dhe shok të atja i vetë, që që keni më rridhla këtë stadio, që më konë ka qetë, a vreshin ata që... Kështë kishë qale, dhe unë bona e qetë, sa që kur erdha këtu, fillohat të më thonë, a e te, bërtiti pak djallit, tash më subo se si rritë në Paris. Tash është e vërtet që si më rritë Paris. U zbuta tje. U zbuta edhe vazhdoj, kom ndryshu shumë se... Si personi, më zbutë, s'ki qare pa u zbutë. Po, dhe sërgën që rrëdha, ki po të nja kërkush së manë shkreps, ka e të nërvoz, a bes kish me gojta dhe isë, bah, pi njerëva dhe flak për gojë që jesim. Unë e aloj shqiptarë se ku po e që ka shkreps, me gojta dhe, bah, se kështu ma lola. Nja, jo, e dyta e ki po e shqiptari kur e në telefon, qa dush mi dhonë, e manë. Po, a e të folë marë e shtarë, pëse? Falë vishë pak, që është kjo? Shqiptore që e provua, disa e kom provua. Edhe të shkru kështu, ti folish ka dush, që shkera dhe që të veti vesëm, që të shkru kështu, ti e vete e sërë? Po, shumë e vërtej. Qysh? Po. Shumë e vërtej. A, ke interesant që kjo pjesë, Exploring New Zealand. Wow.